nuk doja ta merre fjalën, po mija të me që tu ka kërkesa nga ana e deputetëve, gjëja e parë që kam ndaj jush. E para u kam thënë një herë, po përsëris edhe një herë, nuk jeni ju e ulur aty, ajo që përcaktoni se kush është grup parlamentar dhe kush bën pjesë. Po, çdo deputet i këtij parlamenti, madje çdo shtetas i Republikës, ka të drejtë që nëse ju bën kërkesë për dokumentacion, për kopjet njësuar me originalin, për shpjegime juridike siç dhe analizën që ju keni bërë, jeni e detyruar t'ia jepni. Ti krijoni maksimumin e kushteve ligjore në kohën më të shpejtë të mundshme, që secili interesuar pastaj të gjejë rrugën e vet, këtu apo në gjykatë. Dhe kjo është për sa kohë që bëhet fjalë për grupin parlamentar të Partisë Demokratike, me që u ngrit si pretendim në drejtsinë penale apo civile apo administrative apo kushtetuese, kudo. Dhe kjo është kërkesë që kam dhe unë ndaj jush. Jepini çdo deputeti çdo dokumentacion të depozituar nga Partia Demokratike, nga kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, kushdo që ka qenë ai. E para, e dyta, se ju dëgjova pak më parë lidhur me rendin e ditës, për korrektes. Nuk kemi rënë dakord në konferencë kryetarëve në unanimitet për rendin e ditës, dhe ju dini fare mirë se si është votuar në konferencë të kryetarëve. Jo vetëm për shpejtësinë me cilit ju donit zhvilloni këtë seancë sot dhe nesër, edhe për dijenin tuaj edhe të publikut, po a bëj me dije, duke qenë se ka një numër kaq të madh projekt ligjesh, e udhës është dhe rregulloria e kërkon që t'u jepet koha maksimale deputetëve në dy seanca siç e kërkuam ne, një në këtë javë dhe një në javën tjetër. Dhe e fundit për procedurë, që është një kërkesë besoj e drejtë e çdo deputeti që e ngre. Në mënyrë sistematike e kam ngritur unë, e kam ngritur edhe kolegja ime Tabaku, në çdo konferencë, projekt ligjet e depozituara nga deputetët do duhet në çdo rast nën monitorimin tuaj të merren në shqyrtim nga komisionet. Juve mjaftoni vetëm duke listuar ato në kalendarin e punimeve të konferencës, diku nga fundi, por nuk ndërmerrni asnjë akt që komisionet t'i vendosin ato në kalendarin e punës së çdo komisioni. Dhe kjo është një drejtë e juaja, dhe kjo është një kërkesë që ju duhet ta keni parasysh. Faleminderit.